Spari, sot është 17 shkurt, dita e pavarësisë Kosovës. E mendoj që kuvendi i Shqipërisë duhet i dërgoj një duardhërokitje nga gjithë popullit Kosovës për realizimin e kësaj ëndre të madhe të pavarësisë sot e 14 vite më parë. E, po ashtu, disa prej atyre që ishin vendimtar në atë ditë rëndësishme, Hashim Thaçit, Jakub Krasniqit, Fatmir Sediut, dy të parët janë duke vuajtur një dënim të pa drejtë, edhe pse nuk ka një akt akuzë ende bërë publike, por që unë mendoj që do ishte që në dinjitetin e dy kryetarëve një pasnjëshëm të opozitës që në këtë ditë shnuar dy fjalë t'i kishte thënë për Kosovën. Ja, ato qëndrimi juaj, jo i Lulit, Luli ka probleme tjera, po i Berishës, në marrëdhënie me Kosovën ka qenë gjithmonë një qëndrim me shumë fije dyshimi, dhe që besoj që asgjë nuk e lanë qëndrimin tënd, Sali, refraktar, ndaj Kosovës. Sa për Zotin Basha nuk duhet hy në diskutime për këtë çështje, sepse edhe ai ka njollë zez mbi supe për këtë. U shprehe Sali për spakun dhe skrapin. Po ke drejt, Sali, se spakun ndaj teje ende nuk po vepron. Dhe me qënë se po flisim për komisione hetimore, Sali, Kuvendi i Shqipërisë në mars të vitit 2017 ka miratuar një raport përfundimtar të një komisioni hetimor, ku me vendim të kuvendit, edhe me votën Ilir Metës, që aso kohë ishte kryetari kuvendit, ti e kallëzuar penalisht për shpërdorim të rëndë të tyre, ushtrim të ndikimit palishëm dhe korrupsion nga Kuvendi i Shqipërisë. E sot, unë përsëri vazhdoj t'i bëj thirrje prokurisë përgjithshme, spakut, jo skrapit, si thua ti, që t'i kthej një përgjigje kuvendit se ku gjenden hetimet për këtë çështje. Dhe po ashtu t'i kërkoj edhe hetimin tjetër të kallëzimit që kam bërë për kundrejt teje, për vjedhjen mund qendrë Tiranës të klubit, të mjediseve të klubit sportiv Partizan. Prokuria antikorrupsion, spak, ka deklaruar se një prokurore e ka marrë këtë çështje, po sot është në nderin e spakut që të kthejë një përgjigje në çfarë niveli janë hetimet dhe a shtirë në i herë Sali Berisha për vjedhjen e një prej pronave më të mëdha në Tiranë, gjoja privatizimit.